në 17 dhjetor, në 18 dhjetor, ju çfarë keni parë? Don tek Mehmet Sheu, don sepse duhet të ketë kaluar aty ku ishit ju, jo, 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 nuk e kam parë. Nuk e kam parë, po e di për shkrimin që kam bërë, e di që ka shku, kam atencionin, kam domethënë ka gjë, un kam qenë këtu dhomë ngjitur, un kam dëgjuar gjyqin që u bë. Mënyrën si e shani, mënyrën si ai mbrohesh. Ai ishte si kam thënë ai bokserin në qoshen e ringut që i bini dhe ai ishte në tretje dhe kishe, por nuk morë si një vendim. Kur iku atë natë, ishte shoku Mehmet dhe këtu vrasje Mehmetit du të dalojmë. Mehmetin biologjik, si person biologjik, apo Mehmetin si personalitet politik. Si personalitet politik ishte i vrarë? E vranë pra ne, Mehmetit, si një farë Mehmeti nga Malakastra, ati nuk i duesh, edhe të jetonte 1000 vjetë. Ati duesh të jetonte shoku Mehmet, kryeministër, hero, lavdishëm. Dhe mendoj që atë natë, me që i kishtë akoma këto tituj, të negocionte me Verençaj, do të jetë me eqesh, ja po i ki vetë, po mi ruaj këto. Pra unë mendoj është shumë logike, edhe unë do kisha bërë të njëjtë një. Përveç Mehmetit donë që ju nuk e keni parë, nuk e keni kontaktuar këtë 24 orëshin fatal të jetës ti. Sështë 24 orës, ai në bazdite, bledhja unë bjullë në darkë, bledhja 17 ditori. Jo, duhet të pjusja donë për personajet e tjerë, Enver Hoxhën, Kadri Azbiun, ju kujtohet qëfar, si kanë reaguar, si janë komportuar. Enver Hoxha bënte rolin e dëshmin, nëse më lejohet. Enver Hoxha bënte moderatorin. Do të thënë, Kadriu që shumë agresiv, Ramizi që shumë agresiv. Këta antarët e vjetër të byros ishin më të përmbajtur, Spirua me Rita Markon, me këta, do më thënë, nuk e goditën shumë. Po sa ishin këta të rritë, do më thënë, byrotë të cilë i kishë vënë Ramizi pikërisë se kishin pasur incidente me Mehmetin. Kishë pas konflikte që shkur ishin në detyrat të tjera para arët në byrosë. Se byron politiket në Kongresin e 8 e formoj Ramizi. Me lejën e Enverit, sepse Enveri e kuptoj që kërë të ishte vazhduesi. Unë kam dëgjuar mënyrën se si konfliktua dhe ata e poshtruan me Mehmetin. Në me ishte si një gjelë që i oqen gjitha pëndet e si tonë me Mehmeti veten, gjelë pas një pënd, pas një... Edhe a ju këthy me mendimin, pikërisht thash që kishte akoma... Ishte akoma kryeministër, ishte akoma antar byrojt. Nuk i tha asë kush ati Mehmet në atë ditë. Palje pasa jo të ratare dhe jo armik. I thanë të gjithë kur i drejtoshin, i thoshin shoku Mehmet. Dhe që kuj shoku Mehmet, kryeministër, nesër në mëngjes, nuk mund bëhet armik. Dhe a i këte logariti që unë po i ki vetë, kuj më leta maskoj vrasin, thot, u shkre arma, apo... Apo nga nga zërë. Dhe si shpikoni se kjo mjafton, gjithë kjo dilemë, gjithë kjo sagë, që merë me një fejez, do në pas 20 vjetër sa u bënë, 38 vjetë. Ka i të kuptoj do në që pse ajo mjafton të merët letra që ka lëna, i bet do në analiza kaligrafike dhe... Po, ka që ka pëtë dhe një intervjist tjetër, është kotë kësë gjatët këmë më betë. Në që pëse ajo është autentike, atë nuk mund të këtë shkruar vrasë. Unë kam bindja ndë një gjë, që nuk i duesh i vrarë Mehmeti, se po t'je vrarë me aksidente këshu sajoshit, këshu kanë bërë shumë. Po pëse nuk i duesh i vrarë? Po nuk i duesh i vrarë. Po atë i nësë pastrimi të rrugës për Ramizalin? Po sepse vrasja kryon të njare, kryon të... Ajo nuk kje vrasja dhe prap trajtojt si vrasja. Imagino sigur të ishte vrasja, i duhet të jep të logari për të pra. A i donë të eliminim shkallë-shkallë që të thoshte që partia ja dha dorën prapë Mehmetit e qoj drejtor ferme, që qoj kryetar kooperative. Po që do Mehmeti? Akoma do që të ashtu partia jep dorën këj prapë në Sulmon e Futenburg. A kuptan? Donë të eliminim të gadalshëm. Dhe ishte në regull me letrat. Kurse vetëvrasja e revoltoj shumë në verin. Se nuk e priste. Nuk e priste, sepse praktikisht Mehmeti e vuri në një situatë, në një dilemë që duhet të ndante, që duhet bërë.